Fiale shelbi mimet deftu, por mos tietem bramia her, shedon zoti met bander, mashiro zot sekame gabu, Mashiro zot seyame pendu, deh mi falem katet potlus papra, semendim tandes du mei bama, deh mi falem katet potlus papra, Semendim tandes du mei bama, jenem kate ceshek non, luft me zotine nuk dron, jen rezik per me sharu, Shur dënimit për me i pështu, Më shiro zot se ka me gabu, Më shiro zot se ja me pendu, Deh mi falem katet pot lus papra, Semendim tandes du mei bama, deh mi falem katet pot lus papra, semendim tandes du mei bama. Preti lumi Cel rrug gjithmonë përpështim, e vjen koha që ashtë shënu, tjepën dëshkimin e pa undalu, më shiro zotë se ka me gabu, Më shiro zot se ja me pendu, deh mi falem katet pot lus papra, semendim tandes du mei bama, deh mi falem katet pot lus papra, Semendim tandes du mei bama, jeta jote kambaron, e sedina tue vonon, doshta sontem kat nor ishkret, Ashtë këput për ty kjo jet, Më shiro zot se ka me gabu, Më shiro zot se ja me pendu, Deh mi falem katet pot lus papra, Semendim tanes du mei bama, deh mi falem katet pot lus papra, Semendim tanes du mei bama, Kto dit bardha me dhimb plot, Vjentuit firi madhi zot, Mos u kthesh prej si me qpejt, Ndoshta i lumit brajt,
Zot seka megabu, mashiro zot seyame pendu, de mi falem katet potelus papra, semendim tandes lumei vama. Det mi falem katet potelus papra, semendim tandes lumei vama. Pace dhe gëzim, vëllezër e motra, kënga e hyrjes për këtë lutje është një ftesë për kthim. Është ftesa e vazhdueshme e kësaj kohe të fortë të Krezhmës. Ne dëshirojmë të lutemi, të kemi shpirtin e lutjes e të angazhohemi me entuziazëm në lutje, duke e ditur se ndoshta më shumë se askund, nëpërmjet lutjes, ndodh takimi mrekullueshëm mes Zotit dhe njeriut. Prandaj edhe sonte do ta shijojmë këtë takim të mrekullueshëm mes Zotit e neve. Ju ftoj të gjithë dhe të viheni në praninë e Zotit, duke filluar në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. O Shpirt Shenjtë, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rreze tua plot me dritë, eja o Atë për nevojtar, eja ti në vanti bujar, eja ti që mendjet shndrit, ti në ngushtica në ngushëllim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën të një të rishta sforcon, në mund e djerës ti e pushim, në vafe luft ti e freskim, lotët ti të erë zemrat në ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, në shndrit mendjet në dashuri, në dize flakën ty shpreson, ku si e ti gjithë shka dështon, natyrë njeriu gjënës qëndron, që tjetë shenjte si ti don, njollat hiq dangat pastro, në shpirtrat tan hiret rigo, varret e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndë shëm lako, qka është e ftoht me flakë rëto, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin ton ti na e shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty na mshim të gëzojmë. Amen. Besoj në hyjë, Atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin, Zotin ton, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shenjt, u lindë prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në Poncin Pilat, u vunë në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekurit, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjë, Ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së Bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Maria, Nana e Hyj, lutu për ne mëkatarët,
tashën e tillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt, e zënë pa mëkat të rrillshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të gëzimit të mendojmë Zojën e bekuar që qe përshëndetur prej engjëllit Gabriel. Engjëlli hyri tek ajo dhe i tha, të falem o hir plote, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hir para hyjt. Ja, do të mbete shtatë zën e do të nxjerrësh në dritë një djalë e ngjitja emrin Jezus. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhë si që theti. Në këtë mister të parë, meditojmë Angelin Gabriel që shkon e përshëndet Zojën e bekume. Për të lajmëruar për lindjen e Jezusit. Edhe është gëzim i madh, se është lajm për ardhjen e shpëtimtarit në tokë. Por ne dëshirojmë këtë gëzim të Krishtit ta mishërojmë në jetët tona. Këtë gëzim që ka përjetuar Maria kur engjëlli e ka lajmëruar se do të lindë Jezusin, dëshirojmë ta mishërojmë konkretisht në jetët tona. E nëse bëjmë një krahasim vëllezër e motra, e mendojmë nga një herë dy kategori njerëzish, ata që qëndrojnë vazhdimisht të trishtuar, serioz, nervoz, të ngrysur, e ata që qëndrojnë solari, thojnë në Itali, do më thamë si dielli, që shkëlqejnë, rrezatojnë, janë të buzëqeshur. Në përgjithësi, njerëzit dëshirojnë të rinë me njerëzit e lumtur, me njerëzit që din të shfaqin gëzimin. Me gjithë se ne jemi të thirrur, t'i duam të gjithë, edhe ata që janë të trishtuar, edhe ata që janë të mbyllur, por në përgjithësi edhe ne përgjiremi për të qëndruar me njerëzit që janë të gëzuar, sepse gëzimi ndjell gëzim. Gëzimi është ngjitës. Një që është realisht i gëzuar, ka forcë të bëjë të gëzuar edhe të tjerët. Prandaj ti lutemi Zotit që ta kemi gëzimin e ti, e të dim ta transmetojmë edhe tek të tjerët. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkot të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkot të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkot të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenqja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt. E zanë pa më katë të rilëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostullit të shenjtë të kishën tënde. O provani hyjnore, jetoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të gëzimit, të mendojmë zojën e bekuar që shkon të takohet me shenjtën Elizabet. Je më e bekuar se të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tënd. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të qethën prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me hare, i brohorit hyjt, shëlbuesit tim. Takimi mes Maris dhe Elizabetës shkakton një gëzim të jashtëzakonshëm qoftë në Marin, qoftë në Elizabetën. Por për çdo takim, ne jemi të ftuar të shijojmë gëzimin e Krishtit që është në mesin tonë. Nga një herë, vëllezër e motra, ne jemi parazit të gëzimit. Shkojmë, dëshirojmë të marrim gëzim prej të tjerëve,
por harrojmë se edhe ne jemi të thirrur që t'ju dhurojmë gëzim të tjerëve. Kështu ka ndodhur mes Marisë dhe Elizabetës. Maria, që shkoi për t'i shërbyer Elizabetës, shkoi me Krishtin në krahnorin e saj. Dërgoi Krishtin, gëzimin e Krishtit. Por edhe Elizabeta e pranoi këtë gëzim dhe u gëzua bashkë me Marinë, duke i thënë e lumja ti. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të qethën prej Zotit. A i bëjmë edhe njerëzit të lumëtor, si kurse Maria, si kurse Elizabeta, duke i thënë, i lumëtor ti, e lumja ti. A ju themi familjarve tanë, fëmijëve tanë, i lumi ti, morbiri im. E lumja ti bashkëshortja ime, i lumë të ronë që të kam ty. Atëherë, vlezër e motra, njëftes në këtë mister të dytë, mos të jemi parazit të gëzimit. Si kur se dëshirojmë të marim gëzim prej të tjerve, të dhurojmë edhe gëzim, në mënyrë që gëzimi ynë të jeti plot. Amen. Aty ynë që jenë qëllë, u shenëtërof të emërët, Artë mbretëria jote, u bën vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jeni të gjitha gratë. Dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jeni të gjitha gratë. Dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty,
e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar shtriti barku të antë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiati të birit e shpirë të shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qofta dërruar dhe ndërruar, soja bekuar nëna e hyjt. Zën pa më katë të rjelshëm, o Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Nëna Jerusalemi të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shenjt në kishën tënde. O provani hynore, besoj plotësisht në ty. Më merë qirion, a mama. Vlezër e motra, në grupin Jeruzalemi i ri, në grupin Vlazëria Jeruzalemi i ri, jemi rreth 8.000 antarë. Rreth 8.000 antarë nga gjithë bota. Dhe ne jemi si një qiri që nëse është indezur, indezë dhe të tjere, si këtë qiri u këto. Nëse ja dalim, po jo, është pak i ma, indezim me këtë. Shumë bukur. A kene një qiri tjetër të vogël, vla? Nëse ka. Kështu ne jemi si qirinj. Po, këtë qirju, ndezë qirjun tjetër. Po, edhe pse nuk duket, se janë dvegjel, nga një qiri në tjetrin. Në misterin e tretë, ne meditojmë, në misterin e tretë të gëzimit, meditojmë Jezu Krishtin që lindë prej Virgjëreshës Mari në Betlehem. Lindja Jezusit është shkak gëzimi për ne. E Jezusi ka thënë, ku dy ose tre janë të bashkuar në emrin tim, unë jam aty, në mesin e tyre, e çkado që ti kërkoni atit në emrin tim, ai do t'ju ja. Prania Krishtit është si kjo prani drite në mesin tonë. E ne të gjithë vëllezër e motra mundemi, antarëve të grupit Vllazëria Jeruzalemi i Ri, të çojmë këtë dritë, me një mënyrë ose me një tjetër. Sa do të doja që të paktën gjithë antarët e grupit, të grupi publik Vllazëria Jeruzalemi i Ri, të prekeshin nga kjo dritë sonte. Por sigurisht me një mënyrë ose me një tjetër, të gjithë do të preken sonte nga drita e nga gëzimi i Krishtit, Jezus, që është në mesin tonë. Prandaj, edhe kë hirë, kjo dritë, kë shkëlqim që na vjen nga Krishti, do mos doshmërisht do të shpërndahet tek të afërmit tanë, tek miqtë, tek komshinë, tek bashkëpunëtorët, tek kolegët e punës, tek familjarët. Prandaj sonte, ne do të rrezatojmë një dritë të veçantë të Krishtit. Krishti ka lindur në mesin tonë, e drita e Krishtit do të transmetohet tek të gjithë. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijim në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët,
Tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt, e zënë pa mëkat të rilëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e katërt të gëzimit të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Simoni e mori paraduarsh, falenderoj hyjin e tha, tani o Zot mund të lejosh të vdes, shërbetori jyt në paqe, sepse me sytë e mi e pash shëlbimin, dhe i tha Maris, edhe ty vet një shpat do të shporoj shpirtin. Jezus i dërgohet dhe kushtohet në tempullin e Jeruzalemit. Edhe ne kemi diçka për t'i kushtuar Krishtit. Po shosën është në linjë Vjollca Sallaku nga fshati im, me falenderoj Zotin Vjollca për ty. E sikur se gratë kanë qenë lajmtare të ringjalljes së Krishtit, shpresoj që Vjollca ta transmetoj këtë rozare tek familjarët e vet, tek vëllezrit e motrat e veta, kudo që ndodhen. E kështu edhe të gjithë ju, të mund të përhapni, si kurse Jezusi që është dërguar për të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit, edhe ne e dërgojmë këtë rozare dhe e kushtojmë
për shpëtimin e shpirtrave. Amen. A ty që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot të Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenj. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë falëndëruar dhe nderuar Zoja bekuar në anaj hyj. Zën pa mëkat të rjellshëm, o Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nënë Jeruzalemi të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. O provani hynore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të gëzimit të mendojmë Jezusin, që e gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit. Çna bëre kështu o birë? Ja, ytat dhe unë të kërkuam plot pikëllim. Ajo përgjigji, po pse më kërkuat? A nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? Jezusi,
që na mëson rrugën. Cila është rruga? Rruga është ajo e qëndrimit në bashkim me Atin Qiellor. Nëse ne qëndrojmë të bashkuar me Atin Qiellor, korrim suksese, korrim fitore për shpirtin, korrim fitore për parajsën. Zoti na ka krijuar për parajsën, vëllezër e motra. Shpeshherë ne jemi të lidhur me këto gjëra toksore, por Zoti na ka krijuar për qiellin. Neve na pret një vend në parajsë. E ai vend që është përgatitur për secilin prej nesh, nuk mund të zihet nga askush tjetër përveç se prej nesh. Prandaj ta dëshirojmë me zell, të lutemi, të angazhohemi, t'ja kushtojmë jetën tonë këtë jetë toksore Zotit vazhdimisht. T'i kushtohemi me mishë me shpirt Zotit në mënyrë që me të vërtet të jemi bi të denjë, sa më të denjë të Atit Qiellor e të nxisim sa më shumë shpirtra për qiellin. Këtë vjetëshe, po i lusim për shpëtimin e shpirtrave, vëllezër e motra, për shpëtimin e njerëzimit, sepse ndoshta shumë njerëz sonte vdesin, kanë pësojnë aksidente, vdesin nëpër spitale, por nuk është problem vdekja, problem është mënyra se si vdesim. Nuk është problem se në çfarë moshe vdesim. Nuk është problem se me çfarë sëmundje vdesim, por si vdesim shpirtërisht. A jemi shpirtërisht të kënaqur me Zotin? A i kemi njohur dashurinë e Zotit? A i kemi pranuar dashurinë e Zotit, planin e Zotit për ne? Prandaj, vëllezër e motra, dëshiroj që këtë vjetëshe me gjithë zemër t'ja kushtojmë Atit Qiellor, që të shpëtoj shpirtra sonte, që të gjithë ato persona që do të vdesin sonte të shkojnë direkt në parajsë prej mëshirës e Zotit, e t'i hapin krahët e tyre, e t'a pranojnë dashurinë e Zotit, e të pendojnë me gjithë zemër që të gëzojnë lumturinë e parajsës në përjetësi. Prandaj të lutemi për fatin e përjetëshëm të gjithë atyre që sonte do të vdesin. Të lutemi që të vdesin në hirin e Zotit, me bekimet e Zotit, e të shpëtojnë në përjetësi, të gëzojnë lumturinë e përjetëshme me Zotin. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillim të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marie, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marie, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marie, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marie, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Marie, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezosi. Shenjtja Marie, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë përgjithmonë jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt, e zënë pa mëkat të rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostullit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jonë. Të falemi, ty të therrasim, ne të shkretët, bitë e Evës që po fshajmë, po gjëmojmë, e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie, na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari. Amen. Një aty ynë, të falimi Mari dhe lavdiatit, në nderë të trinisë së shenjë, si pas njetit të shenjë të atë papë, dhe për nevojat e kishës. Aty ynë, që e në qilë, u shenjë të roftë e emryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jepë sotë, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë përgjithmonë jetës. Amen. Lutu për ne, o shenjtja, nëna e hyjt, që të bëhemi të denjtë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyj i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt e përgatite trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tëndë. Bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtojë prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja e amshuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Na bekoft hyjë gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellë në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin. Falënderojmë hyjë. Nëna e gjithë njerëzimit, na më sot të themi me ty. Amen. Nëna e gjithë njerëzimit,
Na mëso të themi me ty. Amen. Vlezër e motra, ju ndimoft kjo rozare e shenjtë. Jam i lumtur për të gjithë ju që jeni në këtë lutje. Ftoj për zemërsisht, nuk e di me siguri as mos u shqetësoni, por me sa po thuhet, një lule, një dorë që dërgohet me një trëndafil, po thonë se nuk është simbol i sigurt, është si simbol i dyshimt. Prandaj për siguri mos ta përhapim. Një lule me dorë, kështu që është një dorë femre me thonjë të lyer, mendohet se është një simbol i dyshimt, diçka djallëzore. Juftojmë për zemër, një egzorcist në Itali ka këshilluar që të mos përdoret kjo shenjë, prandaj juftoj që edhe kur të lutem unë mos ta hidhni këtë lule, nuk keni faj ata që e kanë hedhë, mos u mërzitni se e di se nuk e keni ditë. Aty ku i keni hedhë, ju lutem fshini. Po, aty jashtë të akvariumi, mund të kenë ardhë. Prandaj, po, thjesht ju kujtova se nuk është një lule e përshtatshme, është një simbol, është mirë që ta dim. Ju uroj një mbrëmje të shenjtë dhe me të vërtet ju uroj të shenjtëroheni ju dhe familjarët tuaj. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.